Detyrimet e prapambetura të 61 bashkive në vend kanë qenë shqetësim i vazhdueshëm për qeverinë qendrore, e cila edhe pse ka vendosur kushte dhe afate për shlyerjen e tyre, ato kanë rezultuar të dështuara. Për këtë arsye, Ministria e Financave ka hedhur për konsultim disa ndryshime në ligjin për financat e veçqeverisjes vendore, që synon t'i detyrojnë në një farë forme bashkitë që të shlyejnë borxhet e prapambetura. Kështu referuar relacionit shoqërues të projektligjit, propozohet që fondet buxhetore të pushtetit vendor, të papërdorura dhe të trashëguara nga viti i kaluar dhe të paangazhuara, të përdoren për shlyerjen e detyrimeve të prapambetura dhe pagimin e nënhuave të papaguara në kohë. Madje bashkive u vendoset kusht që jo më pak se 30% e këtyre fondeve duhet të përdoren pikërisht për këtë qëllim. Një ndryshim tjetër synon që të jap një pasqyrim më real të gjendjes së stokut të detyrimeve të prapambetura ndaj palëve të treta që kanë njësi dhe veçqeverisjes vendore, duke bërë për llogaritjet jo më kundrejt shpenzimeve vjetore të miratuara, por kundrejt shpenzimeve vjetore faktike. Kjo për faktin se shpenzimet vjetore të miratuara janë më optimiste në të shumtën e rasteve. Ndryshimet ligjore synohen të hyjnë në fuqi më 1 janar 2023, në mënyrë që pushteti vendor të ketë bërë bilancin e buxhetit të një viti më parë dhe të mund të nisë përdorimin e fondeve. Në fund të shtatorit 2022, pushteti vendor regjistron një stok të detyrimeve të papaguara kundrejt bizneseve dhe qytetarëve në vlerën e rreth 6.7 miliard lekëve apo 56.5 milion euro. Sa i takon borxhi total, 30.8 milion euro janë detyrime të papaguara për investime publike, 5.8 milion euro shërbime dhe mirëmbajtje dhe 5.2 milion euro vendime të gjykatave.